Sonte të ftuar në studio kemi deputetin e Revizjes Vetëvendosje, njëkohësisht udhëheqësi i grupit parlamentar të Revizjes Vetëvendosje, zotin Gleu Konjusa. Këta domethënë Kosovën e shohin vetëm si një objekt, si një farë çelimi të kuq, i cili i shtrohet Serbisë për integrimin më të shpejtë evropiane. Unë mendoj që opozita ende mbeti të bashkuar. Po atëherë pse s'bashkëpunojnë për... edhe në protestat e 14 majit? Nëse kjo po është protesta një... ishte shumë e thirrur në mënyrë jo serioze për Aleancës së Venizmës. Po Ilir Teta, pse doli? Ai është ekskluzivisht për kurfar aksioni, për kurfar kështu. Për apati. Brenda, po, brenda. Okay. Domthonë me majt një fjalim edhe me ofruar argument. Edhe Azem Syla dhe gjithë këta që u arrestuan janë peshq, po peshq të nivellit dytë me gjatë. Kundër Zajednicës nuk zgjedhi partner të korruptum apo të pakorruptum. Edhe me Kadri Veselin do të bënit? Po, edhe me Kadri Veselin do të ndalja Zajednicën. E para mendojmë që politikat e BDI-s kanë qenë kundër interesit shqiptarë.